Ja, pa martu jem. Letë është, nuk unë interesu, unë ka femna bëllë. Ja, e gjoj vetën e. Unë kam jetën me to. Se ka as prindi, as baba, as nonë. A vdin, ata janë të martuar vetë. Përgjegjësi ti marrë vetën e. Kanë rruku, a vetë do të mi zgjedh vetë. E kije jetën e për të bashkë. As ja pranoj, familjes ja pranoj. Ja, absolut. Në Kosova ka femna të mira. A jeton këtu në Prishtinë? Po, në Dardani. Në Dardani. A punon? Po, punoj, po. Qa mirresh? Me një privat shtu. Privat. Po, okej. Qysh po ecë puna? Mirë. A ja vlen me punu në Kosovë? Mi hy paga, po. Për vetës po foli se mirë i kam punë, po përgjithësi po foli keq jenë. Në hypë gjonat edhe jetë e zërshme. Sa është një pagë e mjaftueshme për me pas një standard në Kosovë? 600, tre vetë, tre anëtarë me punue, m'ja dalë mirë. Ka 600 e përpjetë. Ti për shembull, a ki këtu pare një rrogë? Po, i kam, e të ardhnat i kam të mira, s'po foli për veti, po i kanë zonë njerëzit keq. Janë hypë gjonat, si nafta, si senet e përditshme. Ju jeni familjar i martuar? Ja, pa martu jem. Pa martuar. Kërkim fatit, e? Respekt. Okej. A tregon sa vështirë me gjetë fatin e jetës sot? Letë është, nuk unë interesu, unë ka femna bëllë. A kishte pranu që familja me ta gjetë fatin e jetës? Ja, e gjoj vetën e. Çfarë arsye që thotë? Për status, a s'kam, unë kam jetën me to. Se ka as prindi, as baba, as nonë. A vdin, ata janë të martuar vetë. Çka nëse i pëlqen shumë familjes, ta propozon ty? Ja. Ja, përgjegjësi ti marrë vetën e. Përgjegjësi ti marrë. Po. Ta lumë kanë qenë që ja kanë gjetë fatin e jetës. Ka përcy, s'është koha e. Ka qenë e mirë si kjo? Jo, s'është tash kanë rru koha. Kanë rru koha, vetë do të mi zgjedh vetë. E kije jetën e për të bashkë. S'ka të keqe. As ja pranoj, familjes ja pranoj. Ja, absolut. Po, për respekt familjes nëse është shumë e mirë ajo vajzë. Jo, në gam, se cili e ka përgjegjësinë e vet. Gabim i jenë këtë pyetje. Po të pyes ty? Po, jo, se cili e ka përgjegjësinë e vet. Unë pëlqen, cila më pëlqen mua, normal. Sa ka, do më thonë, Kosovë për në gjetë një vajzë të hajrit. Ka, plot, ka. Nuk mund me thonë, Kosova ka femna të mira. Ndershme. Pëlqen të një vajzë për në pas grup, për shembull. Qa të me pas ajo vajzë? Jo, menjen, veç menjen. Është në oshë menjen, me kun menje e kun e mesme, normal, e urtë. Absolut. Kushto të shpengu në veshje, në dukje, nëse të pronë me veshje? Jo. Gjithkush e ruë vetën. A vëdin? A je tip xheloz hiq? A, ja, absolut, ja, shumë, A dhe po të them mësimet më të mira në jetë që i keni marrë? A? Mësimet më të mira në jetë. Po, kam provoj shumë. Kam provoj në jetë përditshme, kam kështu. Nga jeta, kështu. Nga kjo provoj. Mirë është me bo mirë, sa të mënët njëri. Sa të mënësh e mirë e ka të mirën. Bën para dite e mirë, gjonë mas dite. Veç mirë do të me bo njëri. Si të qosh më nëgjës, veç mirë. Kërkon keq s'kam mi po, aty kam qef të në mirë mi po. Po kupton. Pa puna asas mi s'du mi po, pa i dore, pa gjona. Po, a di kur bëhet mirë, kur i forti ja besët ligut. Nisën barabart. Mu nisë çdo gjë po i veti, i kem punë shumë, shumë ma mirë, ma kthjellët e ma. A vëdin? Qofse ty të dhem, keq, nëse pe veti, mos ja bë tjetrit. Unë e vesh mirë, me tënë mirë, okej. Keq përdora kush atë mirën tonë. Mirin e keq, se dëna Zoti. Se dën, se dë kërkush, se dë familja, se dë kjo, se dë. Duhet me bo mirë, me zjetë mirë, tjetër s'ka. Keq përdori kush të pyeta të mirësojnë tonë. Jo, deri shtar veç ma kanë ditë. E kam një vend caktuar që veç ma kanë ditë mirën. As jam pishman hiq. Bëj apet mirë, apet mirë. S'nona deri sa të kam jetën e veç mirë bëj. Mesazhi yt në fund për gjithë audiencën e historitë të jetës. Mesazhi këshilla. Ha? Mesazhi yt këshilla. Duhet me kon përgjegjësi të mirë mes veti. Sa ma të mirë. Zoti na dën që ashtu. Të keqin, a Zoti se dën. Ati i kofshëm falë. Po të mirën, kur të e bët dura durën s'bo mi po, veç mirë, tak. Edhe e mira s'përmenet nesrit. Ta buna, ta buna, ja, a i del lezeti, s'ka, nuk ka kuptim, ja ke but mirën, po nesrit s'përmenet. Veç mirë.